Rrëfehet ushtari rus, japse i qëllova për vdekje 8 kolegë, që nga koha kur u arrestua dhe kur u akuzua për vrasjen e 8 kolegëve në një bazë ushtarake në tetor të vitit të kaluar, ushtari rus, Ramil Shatsudinov, është duke u mbajtur i mbyllur në qendrën e paraburgimit në Siberi. Prej fillimit, rekrutët të afërm dhe përkrasit e tij janë munduar ta justifikojnë atë që e ka bërë ushtari duke quajtur veprim mbrojtës dhe kundër përgjigje ndaj poshtrimit të tmerrshëm që ka përjetuar nga kolegët. Mirpo tani që në kohën kur hetimet kundër tij po vazhdojnë. Djali 20 vjeçar ka dhënë sqarime për incidentin përmes një letre nga qendra e ndalimit. Pendojnë për faktin që nuk ka mundur ta kontrolloj veten dhe që e drejtova veten te ky hap i skajshëm, por nuk pata zgjidhje tjetër. Nuk mund të duroja më poshtrimin, thuhet në letrën e rekrutit. Ai është akuzuar më 25 tetor të vitit të kaluar, i cili ka qelluar për vdekje 8 ushtarë dhe i ka plagosur 2 të tjerë. Pas arrestimit të tij, Ministria e Mbrojtjes u mundua ta portretizonte atë si një person me gjendje të paqëndrueshme psiqike. Megjithatë, rekruti thotë se këtë vepër e ka kryer për shkak të poshtrimit të vazhdueshëm dhe dhunës të përjetuar nga mbikëqyrësit dhe kolegët. Në letër ai u ankua se nuk kishte ku të ankohej dhe se brenda tij në fund mbizotroi instinkti mbijetesës.